të ri, sepse po tënta Albin Kurti në shtator, në bisedime, me planin franco-german, dhe resa veriu ishte i qetë, institucionet e Republikës Kosovës ishte atje, kishte kryetar të institucionet e Republikës Kosovës atje, edhe shiqajni, nëse ka pas shpërngullje në pjesën jugore, 1%, në pjesën veriore shpërngullje akon 20 herë ma shumë. Dhe koha e shtetit Kosovës, veri ka qenë duke punu për interesin e Kosovës. Pa, Për çdo ditë, sepse nëse ka pas atje një sistem i cili nuk ka qenë shumë kontrole, ka qenë pas bonda kriminale, kujt e ka shku në favor aje punë. Se dhe asë një sërb i ndershëm që ka menu me logik të shnush për familje ti, për fmitë ti, nuk i ka lo fmitë ti me jetu në pjesën veriore. Dhe pas disa vite ato do me qenë edhe pa grupe kriminale, cilat edhe ato do arrestoheshin në fund edhe që është e verit ishte mbranda sozave, ligjore të Republikës Kosovës. Pa, do të marrim edhe një reagim tjetër nga veteranët e luftës, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga Finlanda, që tashmë ka migruar nga Kosova atë veteranët nga Malisheva, Dardan Krasniqi. Mirë mbrëma, zoti Krasniqi. Mirë mbrëma, ne. Faleminderit shumë, ju kam këtu. Fillimisht një vlerësim, një reagim juaj për atë që keni dëgjuar pra në këtë komunikim ndërmjet Kusari Lilës dhe Slavko Simiqi të listë sërbe, shefe deputetve pra Kusari Lila, të partisë aktivistës e cilës jeni, edhe pse tashme jo në Kosovë. Por, janë shumë i sinqertë, unë kam dezertu për ati veni përshkak të kësoj politike prej pas luftë deri sot, pra është pikërisht politika që shumë njerëz qytetarë ka detyru me ikë prej ati veni. Ajo që është shumë shqetësuese është asunë si aktivisë e Lëvizjes Vetëvendosje, për cilën jam angazhu me sillë pushtet Lëvizjen Vetëvendosje, në rrëllë të por, për hirë të korektisën kam qenë konsistent edhe kam qenë gjithëherë, kam reagu ndaj emrimit të saj, që kryet herës kërkorë në Lëvizjen Vetëvendosje. Po kjo ndodhë kur ti në këtë grupit parlamentar nga General Recep Selimi, nga Leçi Madhi UÇK-s, sill në shefet e grupit Nimi Moza Kosari, cila është një ndër personat më të kontaminuar politikisht në atë vend. Pra, një person i cili ka shit, ka privatizu, edhe është pjesë shumë e dëmshme. Mbase zoti Krasniqi nuk mund të lidhet me emrin e përvetshëm, pra, sepse ka pas kritika dhe ka kritika dhe këtu, zoti Haxhiu, si deputeti për të kësë, për dhëtë që brava saj që ndrën Kurti dhe zyrtar tjertë lartë vetëvendosjës. Pra në base nuk mund të lidhët me emrin e përveçëm të zonjës Kusari Lila. Janë dy gjona, me bekimin si bashkëlëftetar, ndjejë dhe bashkë ndjejë gjithë shka. Me bekimin si PDK vjen tërpë të identifikohëm. Pikrish është politika PDK-së, ta me pas pak tërpë, nuk dalin me full heqë për dytë. Venin e kanë cilë këtu, ju për ta mjësu Lëvizjen Vetëvendosje, absolutisht se unë kam qenë kritikë dhe jam edhe opinioni din ato. Mirë po, e keqa ma madhe sër keqa ti veni është pikrish pëse bazat mas shpallis pavarësis, themelet, ndërtimin e ati shtetë e ka njës keqë, pikrish fatkecish me dhimbje shumë këtu të luftës që janë kysh politikë. Pra, unë mas pakti presë që në mbrojtë Mimoza Kosari edhe pëse ato përgjime ose ato i qëzime janë skandal në vetë. Këtë gjendje kemi silë vetë ne njerëzit e luftës, pra ne e kemi do vetën në politikë. Unë për shemë kam asë moral edhe asë dërgjegje që me se cilin bashkëlëftetarë temi, unë kam thonë edhe publikisht dhe kam pagu kosto se do t'jam i gatshëm edhe ato atë pak pasoni që më valon baba me shitë për në kërët UÇK-s që në hapë. Ta PDK-ja që është klan mafios, këta njeri në shohin në Boslin të votës edhe politikës, kur nuk janë solidarizu me veteranët. Pro, është të vërtet, absolut të vërtet. Unë kam pritë. Absolut, këto e me përvazhdojmë i shërbi, edhe pse ke shku atje përvazhdojmë i shërbi, mundesh me konë në misjon ala me embrojt vetëvendusin atje, që është tje jutja.
Asti drejt e jote, asti parti politike s'ki drejt me klasu, dërësa s'ka vendem për klama vizhës. Organizat terroriste ka mujtë më shpallë dhe vendusja, kër ju kanë gjinë orën mranda se lis, edhe asti drejt se ki me fy një elektorat për 180.000 vedve, mi qujtë klama vizhës, sepse janë parti politike, serioze, cila ka kontribu me bo pavarësin e këti vendet, edhe këto cilësime tu atë vazhdojnë me qëndru pa oshallë që shikë japë shumë tira, për s'ka përbollësh edhe me gjykata me ato deklarata tuva të skandalozet pa vërteta. Kështu që nuk e kia drejt me e vlerësu një parti politike ose me japë cilësime të asoj natyre, në veçanti publikisht, sepse tema është e sakt, po dihet kush është tema, as nuk ka PDK-ja, as nuk ka pjesa, e dëgjuat çka tha Rajt Dyqi që për PDK-n që ka shkaktu dëmas shumëti, edhe e dëgjuat Mimozën që ka foli për Ramushën, për Enver Zymbirën, për veterante, për muë, se më ne kemi i kaldu edhe për mu kush jam, se si kish pa ditë Slovku kush janë ushtarëti, o që kësë, prandaj, katë mund është me e shvendus me mendjen, nëse ke largu për këtu i tash, po më bëme dyshu që jeshku me nëjë detyr tjetër atje, jo që ke pas në e farë pak nësije. Për hirë të kushtës që jam shumë të eshesat të pandërgjes që më janë nësoj e këtyne milionera të pas luftës. Nuk je kesh pe legve, sepse derisa ti në përstudje televizijeve ke full që i ki dhe tërë, në nën tjetër vlojët ka dojnë ka dojnë që i ka 2 milion euro, kështu që për këtë qështjen që i ke full njerë, jenë gjukat. Për të mësyn gjera personale, për të mësyn gjera personale. Po ki dëshirë me im personale, im kurdush, jam bërho për me zdënjonin, punë të mirë i këm pas para luftës, jo në bashku luftës, jo për interes financiore, po për një ideal, jo në kysh politik për të kontribu, pra ndaj ko fitu 5 mandat e resht, hynë ma të dhe ti edhe përvej e ku bëdel. E ju me thonë fjallën, ti me të njën me dëgju, se aje shë studio në njëm një ambjent të papërshtat. Po s'muna me leju që vëmë vardu me shpife dhe pëse jemë Finland. Po, mosë... Asme më fëndu një parti politike se s'ki drejt. Unë pëndoj një parti që ka bëhë gjykojt speciale, që ka bëhë zërëni që s'ka lukë kishë. Unë i gjykoj ata që kam pru me bëhë gjykojt speciale, që kanë qenë edhe pjesëve vendusjes. E ma gjyho, ti dhe familja jote, si pjesë e ishtë sistemit, kini dënu edhe homës jashore, në din këtë punë. Jo, loj, familja jam s'ka dënu kërë, me tre vlatën e më kondushtë, për që kjo është pifja e jote, që to që vazhdo ati me vazhdo, gjojën e papët të tjilë dhe po vazhdo ati me shpifje, edhe ti e një matrapaz, kur që ma shumë një rast, një shpif që e shku me vazhdo propagandën e vëzidusit, dhe fillon me detyra caktune, edhe qashtu. Nuk ishte, vetëm më shumë, ideja ishte një reagim, një vlerësim joj e për përmbajtjëm, pa hynë në këto përbalje dhe këto diskutime, këtë vazhdo me shpif, që për ty o pak, që për kema zhija me tre vlatë, dhe duka kukysh në që këtë dytë plagosën, që farë ushtori o që kësë jeti, që vazhdo në halami fy shokt e lutës me shpif për ta me misionet caktune, me lafe të utbës, halo vazhdo propagandën në utbës të atje këjie, merë rrug, halo për i vetë vendosjes, edhe halo vazhdo me shpif për njerëzit e lutës, në kërë marja e jote, për qëtë të kompati në gjykojtë që jeni rancë dhe jeni shpefs, jeni dalavërgji, a zho ma shumë. Zotë Agjiu. Zotë Krasniqi, t'ju lutëm me shumë konsiderat për ju pra që të mos hymë në këte pjesë. Ta diskutojmë vetëm për atë qka ishte qëllimi, pra që ështëja e incizimeve dhe një vlerësim për jatë se si e vlerësoni ju dheri sa keni qenë luftetari u QK-s. Onë nuk e ofendova votusin e PDK-s absolutisht, mes më të mire shumë t'i kam i din se cilë qyshe tek. Kur kush nuk e merë rrugën në gërbetit me asi polësi. Për shumë, unë jam një veteran që quna në ora 5, tash edhe i groj punës, ajo është një milioner i pas luftës. Por këtu daloj. Bore, këm posë para luftë, këm mas luftës, gjithë këm posë. Këm vëzitë Mercedes para luftë, edhe mas luftë, vëzitë Mercedes, ati e dojnë studio ke rajt, edhe nonën dhe ki veteranët rajshme. Edhe nonën dhe folët për veteranët rajshme. Zote Krasniqi, a mund të anashkaloni këtë pjesë? Jo, sa du, dhej sa bërë. Po kam konsideratë pra për kohën dhe gatishmërinë që dalë që dalë të përbohën dhe pa hynë personale. Zote Krasniqi.
Po, ai për hir, nëse lune gjithë shka ga bëj, edhe që pe vendusin thoi zat, pe lojmë kecit që shtetë kamishi, ai du të me posë pak respekt për shka të kushtër që kam të nuk jam në debat. Nuk të kërë me zarë. Me ma leju me u shprej, edhe nuk e kam të gjithë durimin e botës me u duru, shka të që thetë. Për këtu akuzat uva për milioner për kjeje parvësionit, pasurin ti me kam deklarune në antikorupcion, ta kom thonë edhe një herë në antikorupcion e kam deklarune. Krej sa e kam, edhe kur ke folë edhe sot, prandaj të kom patin gjykot për rrënës edhe për shpefës. Krej pasunia jam nuk është thoni ka rike kje rritan, këm lovi jam. Ta, çashtu. Ta nashkalojmë këtë pjesë, zoti Krasnisi, zoti Azhiri, zoti Azhiri. Kom pas autobusa para lufte, kom pas biznise, kom pas punë mirë para lufte, ta thash edhe njëherë. Nuk kom hi luft, më pasuru, po për me shliru këtë vend. E kjo i logika jote. Për të pati me ty, unë në emë. Po. Nas një pikë. Sa të ma apostrofohër, gjithë më në kjera agjime. Zote, ta i kalojmë këta, ju lutëm. Zote, Krasnici, një pytje pra, a besonit pra një farforme që vetëvendohet sa ishte në opozit, pra një farforme kishte sulmuar të gjitha ta që pashkëpunoni me listën sërbe, e veç mas duke e përmendur Milan Radojqicin, pra në atë që një jetë si kapuj krimit në veritë Kosovës. Dhe gjëmë duke të njëmë të thonë shumë qartë. Po. Është një gjonë shumë e tërshme që ka ndodhë me përgjime. Me përshirën Remi Muza Gusarit e cila ka bredhë nëse cilën subjekt politik, ka qenë në partijën e kamishit, nuk ja ka thonë njerëzë aty se qka janë, po ullët me një për mu lisa serbe përshka këtë asoj që ka bonë Kosovë në vazhdimësijet edhe asoj që shkarë politike lunë për mu është kriminalë, unë nuk isha, mes një shmim nuk isha ullë me si miqin, asë më tepër për cilin dë shqiptarë me full në raport me si miqin, e është Turqa, ka unë jam i ndërgjeqëm për këtë që janë pengi kërkuna, për kundër që komandantët të shokët tunë të luftës i kanë faktorizu, mësë arë me marveshen e 2013 dasë që Hashim thoa që u themelu lista serve, po këta nuk janë të ndërgjeqëm me reflektu. Zoti Krasnici, a besoni që pra qëndron prapa kurti, jo vetëm zonja Kosovare i Lila? Unë nuk mëj me thona që dërë... Sot realisht unë brojt nga kurti dhe Ministri Advecis Alvelin Agjiu dhe nga një numër tjeri e vetëvendosjes zyrtar eksponent të partijës për shtetë. E që, nëse flosëm për veteranët, pyt një sëtë ku janë veteranët, qëtë veteranë një prej vetë shukëve të luftë të gjykuat politikisht, unë e kesh atë që ndërgjegjëm që thash solidarizona me gjithë shka se i përket u qëkës me Bekimin. Më dhamë zemra su kur me konaj, nina shumë keqë, jam një shumë keqë kërë kam dëgju. Po politika këtu në ka sija, qëfë me vedije, qëfë pa vedije, pra është këta, pa dyshim që levizave të vendosë e duhet të pagu i kostën, e duhet me pagu kostën, edhepse aty është një teren i kontaminun në Kosovë politikë që të shigu prej masuvësës dhe deri sajtë. Po, kuptoni ku janë organizatat e luftës për cilët na u qëkën se kemi mbrojt me leqë. Ju e dini në përfushat elektorale që kanë bon vetë, a kanë qytë Fatmir Limën kështu, a kanë qytë Ramiz Ladrosin ashtu. Na vetë e kena kryu këtë teren. A duhet me protestu apo jo veteranët, sepse është paralajmëru një protest? Jo, pa, në këmë punë nuk zhidhët me protesta. Për diri sa shëshnija jonë, e shë se cili njeri si klientel politike, nuk e shes si vlerë të asoj shëshni. Bekimi tha veti treti, veti 22 e më konë luft, edhe nonën e këmë posë në luft, edhe veti 5 invalidi luftës e 2 dëshmorë në familje. Nuk e më dollë këtu me folë për vetën temë. Absolutisht. Po u qëkëja, du të më mbrojt mas parit të organizatat të OVL-ja e u qëkës. Aty du të më mbrojt. Ju e dini në debate kur ka marrë pjesë, në gjithë ka më bërë thirje, po bon, një organizatë e fort e veteranëve të luftës, a i ven nuk mundët me është zhvillu. Ne e dim që farë organizatët luftës ki, ne e dim kënë ju kanë shërby, nuk për thamë për me përbol, pa e di diagnozën të nuk muj me ecë për para. Kosova ka me shku edhe ma kesh me këtë teren politik, me këtë armici që forë është. Logarit ne sëtë kemi kërë të uqëkës në hapë, edhe nuk reflektojnë, nuk themi kemi bo gabim që kemi zilë gjykatën speciale. Vetëm që pikrish pra edhe biseta ka ndonë në kohën kër ata janë hagë. Po krejt në rejbu, unë kërkëm s'pe amnistër, unë të qëndëraj aktivistive të vendosis,
Unë nuk jam Hasan politik. A kja reagu për video që alo vetë vendu që bë propagand për ashim thoa që në Kadri Veselin që në hokë që aktivist? Po më bëk po më interesu me dit. Pa din që ashim thoa që si president i shtetit të bashk ka shpoll familje të shmurve. A din të ja kja reagu të dajit. Ti reaguve për që to sepse për ato be përgjigjo sepse nuk mund përgjigjesh me pytje. Përgjigjna. Bekim, jam krenor për veprën tone që ke bënë në QK, po për mu ti jeni mbatrapazi pas luftës që ke... Jo, për mbatrapazi e ti, për lishtë, jo, për shtatë ku pa ti. Zotë i Krasniqe... Po ti, di, e bardam i shërbim për vendusë, e shku me misjana atje edhe më nërë për parazit kërë, për lesët... Jo, lutëm, jo, lutëm, jo, lutëm, zotë i Krasniqe, zotë i Krasniqe... Ikë, be, por, zotë. Jënë me ato, jënë me ato, jënë me ato në zirë dhe këqyrën ku Natën e mirë, faleminderit ju. Faleminderit shumë për kohën dhe gatishmërinë për t'u inkuadruar nga Finlanda në këtë diskutim. Çështja ishte pikërisht pra tek vetëm te indizimet, mirë po më rodhi debati më pastaj në gjëra personale mes jush, kështu që unë falenderoj sidoqoftë për kohën dhe gatishmërinë. Zoti Haxhiu, do të kthehemi pra tek pika e diskutimit. Incizimet përmendja Milan Radviçiqi, pra ajo që bie themi më shumë se para soi Tina e ka provë të vendosë. Jo, tash mos flasim sepse s'është nuk është korrekte, zoti Azhi. Nuk është korrekte për juve sepse kur të ftohesh në emision. Po, nuk... Jo, kur të ftohesh në emision për me debatu për i çështje, e debatojmë çështjen. Kur kesh me kyç kse me cilën e kompadin gjykat në era për shpifje, ka padin kë për shpifje. Primeje. Edhe se ka folë pa vërteta një emision televize. Kësoj natyre, do shmi i tërgu mësafirit. Kime balafaqu me Filoni, pas taj gjithë e cilë. Jo, nuk ishte ideja e balafaqimit. Jo, sepse jo, ta kisë përdoj, sepse nuk kjo ishte, logik, ishte ideja, një gjithë. Njëj si se realizuam, si se realizuam me Zotin Qirishi, ishte ideja, me marë vlerësime nga një veteran që është aktivisti vetë vendosjes, dhe nga një veteran tjetër. Merë për veteran dhe ka një kryetar. E ka në dhe shëqata tjetër që e përvecë zëti Qeriqi. Për veteran folaj, po nuk mund e mi avsaktu, kjo për Finlon dhe veteran me këtu ka në zhjithin kryetar. Veteran të zhjithin kryetar, në asë partit politikës u një avsaktujnë. I pëlqen këti zëtë njësa, si pëlqen dikuj tjetër, ka posë ambicin ashtë ta më bo kryetar vetë, ose dikon tjetër me bo. Veteran të zhjithin, kryetarin e veteran dhe kryesin e veteran, dhe ata vendusin, veteran të zhjithin. Asë zhjith Bekimi, as nuk e zgjidh për një parti politike. Po, dihet se po, si shkon ajo. Kësaj natyre, biseda ku domon çfarë tha, domon 20 vjet, domon këtu nëse kjo narracioni që është ndërtu prej vetë vendosjes, ky vazhdon me shërbim vetë vendosjes. Tash ka shkuar me një detyrë në Finlandë atje, edhe me paraqitje veten si jam pak i paknoshëm, po me kry në një detyrë caktuar dhe vazhdon me shpif edhe me kontribu kontaminimet. Nuk u pajtua me këtë që kanë ndodhur me Simicin dhe Radiçiqin. Kush mundet më pajtu me këto? Po nëse dikush del me mbrojtje që to, a e tërsh... Jo, Kurti ka mbrojt. Kurti edhe Haxhiu. Po e ka shtin ato, pra ndaj e mbrojnë. Një farforme tha që edhe është një luft hibride nga Serbia. Pra, po që për krejt ne që ka kemi qenë edhe pjesë o QK-s, edhe PDK-s, me këshillë i shpife për bollime që disa vite. Këto e kam pru vetë vendusin, sepse duke shpif, duke i ofendu të tjerat, e kam pru këtë situatë që sot në pushtet, ka ndonë njerët që për i shërbim vëqicit edhe që konsultuhen me Rajdo Qicin kush duhet më bo në gjykatë kushtetuse, Kosovës. Këta ka ndonë që të furën për shtetë. Ta ka ndonë për me bo në ndryshim të situatës me luftu edhe nepotizmin edhe korupcionin, apo i shohim që mbranda kësoj periudhë kohore, kena përpjekje me legjitimu në